Mos i injoroni, këto janë shenjat e atakut në zemër. Sulmi në zemër nuk shfaqet edhe krejt papritur ashtu siç mendohet zakonisht. Janë disa shenja të cilave ne nuk i kushtojmë rëndësi, por mund të parandalojmë një sulm të mundshëm. Simptomat mund të përfshijnë kombinim të dhimbjes në gjoks, mungesë në frymëmarrje, shtimi të rrahurave të zemrës dhe dhimbje në shpinë. Studimi i ri është fokusuar në 840 pacientë të moshës 35 deri në 65 vjeçare, simptomat e të cilëve janë shfaqur para sulmit në zemër. Rreth 9 nga 10 persona të cilët kanë patur këto simptoma kanë treguar që kanë hetuar simptomat 24 orë para sulmit në zemër. Prandaj herën tjetër gjithmonë tregohuni të kujdesshëm me shenjat që ju dërgon trupi sepse mund të jenë shumë të rëndësishme.